Shikues nderuar, ju përshëndes, unë jemi së bashku me lajmet kryesore. Zbulohet për herë të parë nga përgjimet e Sky Egg emri kryeministrit Edi Rama. Biseda nuk bëhet nga dy njerëz do si do, por nga Ervis Martinaj, bosi i zhdukur i lojrave të Fatit, dhe nga Behar Bajri, një prej njerëzve më të rrezikshëm të Shkodrës. Zbulohet për herë të parë nga përgjimet e Sky Egg emri kryeministrit Edi Rama. Biseda nuk bëhet nga dy njerëz do si do, por nga Ervis Martinaj, bosi i zhdukur i lojrave të Fatit, dhe nga Behar Bajri, një prej njerëzve më të rrezikshëm të Shkodrës, i përfshirë në vrasje, gjovënje, shfrytëzim, prostitucioni dhe të tjerë. Nga biseda që kanë dhënë gazetari Elton Qyno, kuptohet se Behar Bajri e paralajmëroi Ervis Martinaj se ishte bërë shënjestër e politikës, por Martinaj nuk ia vuri veshin. Të paktën këtë shprehu me mesazhet që janë zbardhur deri tani, në të cilën Behar Bajri thotë se grupin e tij duan ta godasin me spag, ndërsa i thotë Martinaj se ai do të goditet shumë shpejt dhe se goditjen e ke nga Rama direkt. 3 ditë më pas Martinaj tenton ta kuptojë më shumë. Behar Bajri e paralajmëron se fatura e Martinaj do të jetë vrasja Santos, duke ju referuar vrasjes së bankirit Ertan Santo, një çështje për cilën Martinaj është përfolur disa herë në media. Martinaj distancohet më një herë duke thënë s'ka mund lidhje me Santon, ndërsa më tej vazhdon të pyesë i shqetësuar se kush është rivali i tij që e ka përfshirë Edi Ramën në përplasje me të. Specialistët e trafikut urban dhe interurban në Krujë njoftuan sot se arrestuan Gazmir Tufën, banues në fshatin Kurça, e shoferin e dyshuar se aksidentoi me pasoj vdekjen një 47 vjeçar. Aksidenti me pasoj vdekjen e një 47 vjeçari në Krujë ka çuar pas sigurave të çelës shoferin e dyshuar që u arreti pas ngjarjes. Specialistët e trafikut urban dhe interurban në Krujë njoftuan ditën e sotme se arrestuan të dyshuarin Gazmir Tufa, 49 vjeç, banues po në fshatin Kurça. Ngjarja tragjike ndodhi në segmentin rrugor fushkrujta pjesë Tufa, duke drejtuar mjetin tip Volkswagen, ka aksidentuar me pasoj vdekjen shtetasin me iniciale AH dhe më pas është larguar nga vendi i ngjarjes, por ndërkaq dyshuari është izoluar në paraburgim në pritje edhe të veprimeve të prokurorisë dhe masës së sigurisë nga gjykata. 12 nga 6 emigrantët e mbritur të mërkurë në vendin tonë janë dërguar në kampin e Gjadrit. Transporti i tyre është bërë me autobus gjatë mesnatës, ndërsa 4 të tjerë, 2 prej cilëve të mitur dhe 2 me probleme shëndetësore, janë dërguar në Itali. Pas përfundimit të verifikimeve në qendrën pritëse në Shëngjin, 12 nga 16 emigrantët të mbërritur të mërkurë në vendin tonë janë dërguar në kampin e Gjadrit. Transporti i tyre është bërë me autobus gjatë mesnatës, ndërsa 4 të tjerë, 2 prej të cilëve të mitur dhe 2 me probleme shëndetësore janë dërguar në Itali. Procedurat po vijojnë nga autoritetet italiane edhe mendimin e atyre shqiptare që për ditës së djeshme, kumbërritja Nia, Libra me 16 refugjatet e parë të kontingentit me egjiptian dhe sirian. Kapaciteti për momentin është 400 persona dhe drejt tani ka përfunduar 70% e strukturave pritëse dhe akomoduese për vështirë dhe logistike në nevojshme. Konkretisht, rreth orës 8 të mëngjesit të djeshëm, Ania Libra u ankurua në portin e Shëngjinit me 10 refugjat nga Bangladeshi dhe 6 egjiptian. Të hënën e 14 tetori 2024, Ania Libra e marinës ushtarake italiane u nis nga Lampedusa drejt Shqipërisë për të sjell grupin e parë të emigrantëve në kampin e emigrantëve në Gjadër. Ata u shpëtuan në det të dielën e 13 tetorit. Një paket shërbimesh e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit mundsohet përmes Jellbenia me qëllim përmirësimin e ofertave turistike dhe rritjen e standardeve të akomodimit në vend. Për zhvillim të vazhdueshëm turistik në një paket shërbimesh të Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit mundësohen përmes Jellbenia. Kjo iniciativë synon të përmirësojë oferta turistike, të rrisë standardet e akomodimit në vend, si dhe të promovojë agroturizmin. Kjo paket përfshin aplikime online për zhvillimin e stacioneve të plazhit, zgjerimin e sipërfaqeve, të mbjella me pyje për ruajtjen e natyrës, ruajtjen dhe zhvillimin e biodiversitetit. Certifikimin e udhërrëfyesëve turistik duke siguruar eksperjenca profesionale për vizitorët, vlerësimin e ndikimit mjedisor, si dhe lehtësimin e procesit të menaxhimit dhe transferimit të mbetjeve, bën të ditur Agjencia për Media dhe Informim. Tani procedurat janë më të thjeshta dhe veprimet mund të kryhen online përmes një smartphone-i apo kompjuteri duke përdorur platformën Jellbenia, i cili shërben si një port nëpërmjet së cilës çdo person i interesuar mund të marrë shërbime elektronike të ofruara nga institucionet publike në Shqipëri. Së fundmi është publikuar për konsultim publik draft strategjia kombëtare turizmit 2024-2030 që synon të zhvillojë më tej këtë sektor përmes investimeve duke aplikuar disa skema për nxitjen e tyre. Opozita ka ngritur akuzat drejt për drejta në adresë të Ministrit të Mbrojtjes së Kosovës e Jugë Maqedonisë duke kërkuar dorëheqjen e tij pas asaj që e quan skandal të trajtimit ushqimor të forcave të sigurisë së Kosovës.
Opozita ka ngritur akuzat të drejtë për drejta në adresë të Ministrit të Mbrojtjes së Kosovës e Jug Maqedonisë duke kërkuar dorëheqjet e pas asaj që e quan skandal të trajtimit ushqimor të forcave të sigurisë së Kosovës. Madje ai është quajtur nga opozita si trastar që ka lënë pa bukur shtrin, i ftuar në një emision televiziv Jug Maqedonisë dhe përgjigje opozitës së Kosovës. E gjitha është edhe pjesë e fushatës pasi për herë të parë vendi po shkon në zgjedhje të rregullta dhe opozita si është lënë hapësirë për të filluar para kohë fushatën. Këtu janë çështje që nuk do të duhet të ngriheshin në këtë nivel. Të gjitha përpjekjet që janë bërë nga unë dhe komandanti FSK-s kanë qenë drejtim të pengimit, të mundësive për t'u kesh përdorur apo për t'u korruptuar ndonjë zyrtar në Ministrinë e Mbrojtjes, pikërisht në çështjen e ushqimit. Ne do të shmangim të gjitha tendrat për ushqime duke u realizuar nga vetë stafi civil i rekrutuar. Me këtë shmangim mundësinë e kesh përdorimeve, unë kam ndërprerë një kontratë që ka qenë publikuar në ministri, e cila ka pasur edhe probleme ligjore. Ndërprerja e kësaj kontrate na ka mundësuar që të zhvillojmë konceptin e ri, tha ministri maqedonci, i pyetur nëse ka menduar dorëheqjen gjatë këtyre ditëve e u shpreh, nuk është e vërtetë që ka mërkuar dorëheqjen. Kryetaria e KRB Xhet Pacolli i ka kërkuar zëdhënësit të qeverisë për parim kryeziu shtëpis kryeministrin Albin Kurti dhe presidenten Vjosa Osmani në vend se ta mohojë një telefonat që deputeti thotë se kishte pasur me Milan Radojcis në prezencë të dy krerëve të shtetit dhe me kërkesë të tyre. Kryetaria KRB Xhet Pacolli ka kërkuar zëdhënësit të qeverisë për parim kryeziu që ta pyesë kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin Vjosa Osmani në vend se ta mohojë një telefonat që deputeti thotë se kishte pasur me Radojçiçin në prezencë të dy krerëve të shtetit dhe me orkestrën e tyre. Është vrarë si zëdhënës i qeverisë të përhapësh të pavërteta. Ju lutem para se të jepni deklarata të pavërteta, pyesni së pari kryeministrin dhe presidenten. Ata do t'ju tregojnë se telefonata është bërë me orkestrën e tyre për të siguruar prezencën e një deputeti shtetës, shkroi ai në një postim në Facebook, duke u referuar ditës së 3 prillit të vitit 2021, para se Osmani të zgjidhë presidentet të nesërmen. Unë nuk kam pasur nevojë për vota. Do të ishte absurde që bëja këtë telefonat për orkestrën e tyre, për të cilën ata kishin nevojë, thot Pacolli. Deputeti thotë se Kurti dhe Osmani do të mund t'i tregojnë zëdhënësit rrethanat e telefonatës. Ata do ju tregojnë gjithashtu për rrethanat e telefonatës që u bën në praninë e tyre nga zyra private e kryetarisë atëshme të kuvendit. Në orën e parë të ditës kur ndodhi votimi për presidenten, si rezultati i kësaj telefonate u sigurua prezenca e deputetit Adem Hoxha në momentin e votimit të presidentes, shkruan Pacolli. Ai thotë se zbardhja publike këtij rasti nuk ka të bëjë me ndonjë skenar të caktuar. U pyeta në mënyrë eksplicite nga gazetari dhe nuk ka mundur të devijoj, të mos jem të vërtetë të shkruaj Pacolli. Shefi i NATO-s Mark Rutte ka thënë se situata e sigurisë në rajonin e Ballkanit perëndimor mbetet e brisht posaçërisht në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Shefi i ri i NATO-s Mark Rutte ka thënë se gjendja e sigurisë në Kosovë është e brisht, derisa ka përmendur dhe mungesën e progresit të dialogut Kosovë-Serbi, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Situata në Ballkanin Perëndimor mbetet shqetësuese me kërcënimet për ndarjen e Bosnjë-Hercegovinë, situatë brisht të sigurisë në Kosovë dhe përparimin e vogël në dialogun e lehtësuar nga BE-ja mes Beogradit dhe Prishtinës, tha Rutte për gazetarët në prag të takimit të ministrave të mbrojtjes të vendeve anëtare të NATO-s. Sekretari i përgjithshëm i aleancës së zotuar Senatoja do të mbetet fuqishëm e përkushtuar për misionin e vet në Kosovë for, i cili ka mbi 4400 trupa ushtarakë në vend. Për më shumë se 2 dekada KFOR-i ka ruajtur një ambient të qetë dhe sigurt për të gjithë njerëzit në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes. Për kushtimi i NATO-s për KFOR-in mbetet i fuqishëm edhe sot, theksoi Rutte. Ai ka folur dhe për përpjekjet të Rusisë për të krijuar ndasi të rajonit përmes fushatave dezinformuese. Rusia po ashtu po bën përpjekje për të penguar demokracinë në rajon me kërcënime hibride dhe kibernetike. Përfshirë dhe dezinformimin, ajo po përdor ndjesinë e brendshme për të krijuar ndasi, pohoi Rutte. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka shpallur planin e tij për të fituar luftën kundër Rusisë gjatë një fjalimi në Parlamentin e Ukrainës të mërkurën. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka shpallur planin e tij për të fituar luftën kundër Rusisë gjatë një fjalimi në Parlamentin e Ukrainës të mërkurën pas një parashitje për aleatët perëndimor që u shfaqën të pakënaqur. Plani përfshin 5 pika kryesore dhe 3 anekse sekrete me theks të veçantë në nevojën për të mos pranuar dhënien e territoreve Rusisë ose ngrirjen vijës së frontit. Rusia duhet të humbas luftën kundër Ukrainës, nuk mund të ketë një ngrirje të frontit, nuk mund të ketë shkëmbim të territorit ose suverenitetit të Ukrainës, deklaroi Zelensky. Ai theksoi se hyrja e Ukrainës në NATO është një hap themelor për të forcuar pozitat e vendit në këtë luftë. Por më tepër Zelensky bën thirrje për heqjen e kufizimeve mbi armët me rreze të gjata nga ana e Perëndimit, duke theksuar se kjo do të ishte domosdoshme për të përballuar më mirë agresionin rus dhe për të siguruar një fitore të plotë për Ukrainën. Sulmet ajrore izraelite në Libanin Jugor dhe qytetin Beirut kanë rezultuar në vdekjen e 27 personave sipas autoriteteve lokale.
Sulmet ajrore izraelite në Libanin Jugor dhe kryeqytetin Beirut kanë rezultuar në vdekjen e 27 personave, sipas autoriteteve lokale. Në qytetin Abatyë, Izraeli kriju bombardime intensive që goditën qytetin dhe zonat përreth me Ministrit Libanese të Shëndetësisë, që raportoi se 16 persona humbën jetën dhe 52 të tjerë u plagosën. Midis viktimave është dhe kryetari i bashkisë Ahmad Kahil, siç tha guvernatori i provincës. Kryeministri i përkohshëm i Libanit, Naib Mikati, akuzoi Tel Avivin për shënjestrim të qëllimshëm të një takimi të këshillit të qytetit që kishte për qëllim të diskutojë për pjeket e ndihmës. Se në Abatyë, nga ana e saj, ushtria izraelite pretendoi se kishte shënjestruar qendrat, komanduese të Hezbollahut dhe objekte të armëve që ndodheshin në zona civile. Mbrëmjes së mërkurës me 16 tetor, Hezbollah njoftoi se kishte goditur dhe shkatruar një tank izraelit pranë kufirit jugor të Libanit, pas një përplasje të ngushtë mes dy paleve, ndërkohë kriza humanitare në Gaza po bëhet gjithnjë më shqetësuese duke theksuar nevojën për ndihmë urgjente për popullatën civile të prekur nga lufta. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka akuzuar Korenë e Veriut se po ndihmon Rusinë me armë dhe punëtor, duke përmendur se rreth 10,000 ushtarë të Korenë së Veriut ndodhen në Rusi për të mbështetur përpjekjet luftarake të Moskës. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka akuzuar Korenë e Veriut se po ndihmon Rusinë me armë dhe punëtor, duke përmendur se rreth 10,000 ushtarë të Korenë së Veriut ndodhen në Rusi për të mbështetur përpjekjet luftarake të Moskës. Korea e Veriut po furnizon Rusinë jo vetëm me armë, por edhe me individ që punojnë në fabrikat ruse. Familja Kim është përfshirë në koalicionin e kriminaleve për krah Putin, duke sklaveruar mbi 20 milion njerëz në Korenë e Veriut, tha Zelensky gjatë një fjalimi në parlamentin e Kievit. Ai shtoi se inteligjenca ukrainase ka vëzhguar jo vetëm transferimin e armëve, por edhe dërgimin e punëtorëve për të zvendësuar ushtarët e vrarë në luftë, si dhe për të mbështetur ushtrinë ruse. Zelensky gjithashtu e thekse rolin e Teheranit në këtë kontekst, duke thënë se të gjithë e shohin mbështetjen e regjimit të tij për Putinin. Ai bëri thirrje partnerëve të Ukrainës për të arritur mbështetjen ndaj vendit të tij në këto kohë të vështira. Ne më kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish në edicionin e radhës.